questions? Oi, venga, non mi chiedi molto l'odio. Oi, ma se tu resti? Beh, c'è un bel... E tu la mamma, se non Nicola ti farò mo. Vincenzi! Immaculata nante du Romi, cici sette chiesna nante iepene, estra hanoi motro magas. Oie ma bugur nante... C'è anche sera ci tiede una tipana. E anche a turta scos, c'è anche breve. Attacca il vento sbende un mazzaptella. Niente zimbe, dè a te den din met benia. C'è? Ave Maria, oi motro magas. Ai mo, ambamen fa luce, ci vada la merda, la niri a Boston. Ambamen, ambamen, secondo ambamen du. Ma fa, sa ti è cagna magan, sa ci ben ci sei a vetta, e ben a derai pezza. Pezza? E ci ha? O immaculata nate du romi. C'è, dai anche. Ave Maria, che ho il pezzo? Alla merda, mi son dollara. Vieni, che t'abbè mi ti dice, eccolo, ti do martoscia, ti dbì io gioco. Le mi ti vè, ai mi soci, do martoni Maria, ma non so una tia tua, gli americani c'è un dollaro. C'è un tertivora? Oh, nemmeno. Zilli America, ti do martoscia, ti dbì, ma procurane. Che ti è niente cattondi, niente hors. Io si thuni, si do bimmi. Dettem ti in Gudenova, sa Nicolini, i biri Bartmeo tesinuccia, se bren shum marien bikish. Ah, clu. A jot biket marton, një bukur trim. E Nicolini isht një bukur trim, e ka edhe shum gje. E gjitha ta turesa që japë mi do mi kerit për të kambjo mi delat ka dheu atia, në ngin zirmi me ka borsa. Benedicat Vos onipotens Deus, in nome de Patri. Et Fili et Spiritu Santi. Amen. Ai, ma non mica ogni ci sogna graziuna. Tenzun ogni sa fegna graziuna. Ciube, ners, pëmite, kumër donën ka shpia vas. Ti thuj atje të shoqi, sa ners, kemi shumë që këtë bemi, mos haro. Jo, jo, mos u tremë. Te që jabë mi vasë? O, aqë, aqë. Gjithë pale vjetë. Vjetë vundzuja, vjetë mësaje, vjetë kuperta,
Sakon, madarace, djet kumish e djet brek. Në një shkruje të që jepën fëmijë të rimit. La dojle, ma të cipë dhe që në la Yoshiming. Yoshiming, banë. Që me? Në dhe në do jepën këtë një këtë uru i një mushkë e kaliban të refundarëne. Vedemi, faluki, vere dhe mushkun e kalivan tre fundana. Vere dhe një junë se pun ka java. Një, di, tre, katë junë dhe se pun ka muj. E kuj marin? E që këti benja? Që këti benja? Dolahane, dolajnë zbisët e, ndë se të rëgdojnë këtë bëbija në Amerika, ndë këtë rëgdojnë zbisët. Atje i një makën që i lanë vetë vetë, ndë se dulni, se ajo më bëjnë, betë të këtu më një kulinin, shini të gjeni sa punin. Muna flasin më te, na jatë mjetë të bukur të cipë dhe, shë muna kambioni atë tre vjetë të dela që kini. Ka ki dimri, janë tre vjetë e pesë. E tre vjetë e pesë, e një gjimil pjo, shungit një me të resë do një kehite? Ju në grezionjë, më merke i merke, e atje jenë dorët. Embe? Bartë me më nazuon, ti apin 10 ditë, dhe se në në kshekhen, si këtë beshte gjesh, një junë sa punë ka java, kjo më bije, atë të bire, në nga merën. Doniko, këtë të rëfi një zbes. Qi, Domnike, do rëfi hëshë? Mos brithë, Doniko, u këtë të thom një zbes. U, qua, qëllgaba, mos të rritë, jemi këshpia Krishtit. U, qua, këshpia Krishtit, që ndretja maturës që të huetja u. Ishi bukur atë ditë së që te edhe të... Nani... edhe të se gjojnë, ti këmë bish një zbes për mua. Ti e di se ndi këtë undë, në nëmbehat tjetë, të flitët, mbi të birin a Bartmeut e a bia Mateut. E ti e di, u kam që këtë binjë ma Mateut. A i kam bjondelat këdhe u imë. E në një pëhti... Amike! U, e tjujt, pëhti ma të rëmonë, u bil shumë të resë. E shihti si këtë bish për mos të i martosh. Që thua, në në ti martonjë? Mos bëna kështu, një burë gjahti, ditures me shumë, e di më pak. A, ndese ishte kështu, zemi fikë, ka ke mujtë me pësh më shumë. Shomi që janë për ti ditures me shumë, e di më pak. A, haronja, për gjësynë e së mbartë meutë, në shkon me këdhe uimë. Shihti si këtë bësh. Që thua, ka qëtë raudhe, në në bunë shkohët. Va të gama, do mike, flit da dhe kështer. Flit dhe kështer, ti do niko. Do mike, ndo jeti mirë ma manjari, nani, soznja. Doniko, me këmë vjeto, se dërëm dhe katë. Mari, ja Nikulini. Nikulini? E që benë atje?
Mika do behaš prift. Ma që prift e prift. Mari, u të dua, ka të përndi që të bë. Kjetu, kjetu se bëm bëkat. Ma që mbëkatën bëkat. Bëkat ishte, se në mërtohmi. Tata, e më rëgjë majë sa puni, që ta ti lipi. Mari, Mari. Mari, më ku vajtja? Të shinja se kishë i gëndo njëri. Mari, u të duha mirë. Hikëmi, hikëmi. Mi ke hëngdo se ke ven kurora da kretu. E mbe, ka ki din, kur do mi ke hi veta, na bet ven kuror. Cili din, bre din, ke gis bes ke të sos. Gjendo ka piku në smëna. Shtrëngomir, sa në mos në një që në shëhën,
Tronë si kishtë aftetë. I qaren, i qaren. La rafjallu, ba menë se më përmdova. Mirë ditë, do rafjullu. Bona më thurë, shëndihet djalli. Shëndihet, shëndihet. Vetëm Krishti di. Vetë e tenë, ndër qimë fashtë. Ma shurohetë? Ngrazjen shumë sangvat ka karbinierit. E më dëshpjen shumë sa vicinzini e një dialet ploshën den, e shehen sa nani shkon mirë. Se bu në binda një gje, ma thuni. Vicinzini, i shumë kunden sa kish në kapuar një ditës, të shpiju unë astë kautarin. Maria Nikolini, të avën kuror. E jati Nikolinit, këtë jabin 4 junda sa punë ka mui, e i në mund të jablet. Ki bire ime, petat shumë likë se në bu në shpjeru në astë ka udari. Agen, se jë bukur gjatë dhja hi. He, hori shtë bukur, qitati shtë bukur, atje ku mjule, atje të turnon, sheku shi një rote, që e cerruton, ma ketë faramon, e ku, dhe gadun, dhe hudo turnon, dhe gadun, e gjengji pëse, pëse atje ishte. Zogji që më skjonë nga manatën, pëse, pëse, e nujtë të losë një në kakjeri, një maqë që më shkonë para mua, më vrenë të bueta. Bashkë dora dora brenda karsira thank you.
gadunda, kush vet e kush vjen. Te gadunda, ka primaver. Gjinja që gjuronjën e të duam i përsempu, e qikzat ka kiri. Rinde su shpironja, e rinde su shpironja.